Emisioni për puthen është programi televiziv më i ndjekur në trojes shqiptare, i cili theu të gjitha rekordet e audiencës televizive. Arsyeja kryesore e suksesit ishte formati dhe konkurentet interesant që u bën pjesë e studios. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. Ato erdhën për të gjetur dashurin, por fituan një famë shumë të madhe duke u bërë njerëzit më të pëlqyer të publiku. Duke parë famën e madhe që morën nga përputhen, ata menduan ta shfrytëzonin dhe në aspektin financiar. Konkurentët më të famshëm filluan të bënin reklama giveaway dhe të hapnin bizneset e tyre private. Konkurenti i cili e ka shfrytzuar në mënyrën më të mirë, duket se është Mevlani. Ai duke qenë me profesion këngëtar, realizoi disa këngë të cilat rezultuan hite dhe numërojnë qindra e mira klikime. Së fundi Mevli, duke parë që me muzikën ka shumë sukses, koncertet në përshqiptari i kanë ecur mirë, ka menduar të hap një biznes të ri. Ai ka hapur një restorant të cilin e ka quajtur Shaba Resto Pizzeria. Shpresojmë që Mevlani t'i shkojmë barë biznesi i ri dhe të ketë sukses si në muzikë.